Mirë se erdhët, është pjesa e tretë e emisionit për ditën e sotme dhe si kundër e përmenda, ne do të flasim për një temë që na prek të gjithëve, aq më tepër në një qytet të madh siç është Tirana, ku bashkëjetesa në komunitet shpeshherë përballet me shumë probleme, me mungesën e higjienës apo problemet për administrimin e një ambienti të përbashkët, qoftë për funksionimin e ashensorit apo probleme të tjera të cilat shpeshherë shojnë edhe në konflikt mes banorëve. Atëherë, për këtë arsye, një administrator, një i përzgjedhur nga banorët e komunitetit sigurisht do të ishte një zgjidhje shumë e mirë për të patur një person i cili do të kujdeset për këtë ambient të përbashkët. Ju prezantoj tani me të ftuarit me të cilët do të ndajmë mendime dhe atë çka ne do ta sjellim në fund si ide dhe çfarë duhet të ndodhë në një komunitet, si duhet të administrohet një ambient i përbashkët në mënyrë që kjo jetesë në komunitet të jetë sa më efektive, në mënyrë që ne me komshinët tanë të shkojmë sa më mirë. Mimoza Gërbi, përfaqësuese e bashkisë, mirë se vjen në Vila 24. Isidor Koti, administratori një pallati, mirë se vjen në Vila 24, dhe Evis Kazati, sociologi, mirë se vjen në Vila 24. Për të sjellë një ide se cila është puna e një administratori, dita e një administratori në një pallat të Tiranës, jemi në lagjen Don Bosco. Isidori administron, le të themi, ambientet e përbashkëta të një lagje aty dhe do të donim ta ndanim së bashku për të kuptuar se çfarë roli ka ai si administrator dhe më pas do të diskutojmë në studio. Ndodhemi këtu në një nga komplekset e pallateve në Tiranë, në kryeqytet, në zonën e Don Boscos. Jam me administratorin Isidor Koti. Ne do të flasim për punën tuaj. Së pari ju uroj mirëseardhjen. Faleminderit që i keni kushtuar një temë të tillë problematikave të ndryshme sociale që ka vendi ynë, aq më tepër çështjes së mirëmbajtjes dhe administrimit të ambienteve të përbashkëta, të cilat për të së vërtetës duket sikur janë lënë pak pasdore, por me kalimin e kohës njerëzit e kuptojnë që edhe ambienti ku banojnë duhet i kushtohet një rëndësi, por për t'i kushtuar rëndësi, secili nga ne duhet t'i japi kontributin e vet. Një nga aspektet më pozitive të kompleksit është hapësira e madhe e oborit. Gjërat në përgjithësi funksionojnë. Ka dhe problematika të cilat janë normale, mund të jenë problematika ditore ose periodike, të cilat ne përpiqemi që t'i rregullojmë në kohë. Nisim me pastrimin që në 7:30 të mëngjesit, pastrueset pjesën e parë të punës e kanë me ambientin e jashtëm, sepse normalisht ai është kontakti i parë i banorëve kur dalin për të ikur, për të larguar për në punët e tyre. Më tej vazhdohet me pastrimin e ambienteve të brendshme. Gjithashtu, mund të ketë ndonjë defekt, ndonjë problem, po themi me stolat ose me gjelbërimin, duhet korrur bari, duhet pastruar dhe ambienti le të themi rrethuesi i kompleksit që është pjesë e jona, ose kemi dhe kanalizime, kemi puseta të cilat dhe ato duhen kontrolluar, duhet vëzhguar. Kur ka probleme ne bashkëpunojmë patjetër edhe me instancat përkatëse, me bashkinë e cila përgjigjet për hir të së vërtetës. Ndërhyrje e bëni ju si administrator? Po, unë si administrator kam kontakte përkatëse. Kjo është për sa i përket pjesës së territorit. Pastaj ajo që është më e padukshmja ndonjëherë është dhe më e rëndësishmja, sepse aty fillojnë shërbimet e drejtë për drejtë të banorët. Po flasim për ujin, që duhet ta kenë patjetër secili në shtëpi, po flasim për ashensorin sepse të ngjitesh në 4, 5, 7 është e nevojshëm prezenca e tij, po flasim për shkallët që duhen pastruar. Mirë, ti shohim neve më radhë? Ti shkojmë patjetër me. Atëherë Isidor, për ta konkretizuar atë çka tham jashtë, e shikojmë këtu brenda, atëherë si funksionon e gjithë pjesa e brendshme e këtij kompleksi. Këtu është boksi i elektrikut, pra gjithë sahatët njerëzit mund të shikojnë sa kanë harxuar. Këtu te kjo derë, që quhet dera e pusit teknik, këtu kemi pajisjet e ujit, gjitha sahatët e ujit, kemi dhe njëkohësisht akseset e internetit, të televizionit edhe të antenës qendrore të pallatit. Kush e mban këtë çelës? Gjithmonë administratori. Një shërbim tjetër që është specifik është në dispozicion një kamerë shumë cilësore në çdo shkallë dhe në ambiente përbashkëta, në mënyrë që të kontrollojnë në mënyrë dhe në kohë reale. Kemi dhe shërbimet e tjera, të cilat janë shërbime private, por që janë dobi të banorëve. Kemi parkimet që janë 2 kate poshtë, 2 kate të nëndeshme. Banorët
janë futur në atë fazë të rëndësishme të ndërgjegjësimit dhe kuptojnë që mirëmbajtja është në dobi të tyre. Një pyetje çik si më personale, domethënë si e morët përsipër këtë detyrë, se duket të jetë detyrë edhe disi e vështirë, duke qenë se njerëzit janë të ndryshëm, edhe pretendimet janë të ndryshme, por edhe kërkesat njëkohësisht. Para 3 vjetësh, siç u thash, që kisha mbetur pa punë dhe mu propozuan nga disa banorë, u mblodha asambleja e banorëve, pra përfaqësia e çdo shkallë dhe vendosi që ta merrja përsipër këtë sfidë. Nëse je i rregullt, nëse je transparent, nëse përkushtohesh në këtë punë, ke për të vlerësuar edhe nga banorët dhe nuk do të jesh ti ai që do të rrokasësh derë, po do të jenë ata që do të thrasin në telefon ose në çdo lloj mënyre për të bërë pagesën. Ka ligj të shkruar që duhet zbatuar, po ka edhe një ligj ndërgjegje. Dhe jemi në këtë fazë që në momentin që banorët ndërgjegjësohen për të paguar dhe për të ofruar kontributin e tyre të përbashkët në dobi të administrimit të ambienteve që ata i kanë paguar. Kjo është një marrëdhënie e mirëfillt, interesi që secili merr atë që do. Dhe këtu po ta shikoni që Po, ne jemi te pjesa e ashensorit këtu. Siç e shikoni, ashensori është me çip. Ne kemi bërë një shërbim të thjeshtë në përdorim, por ka dy efekte. Së pari, ne japim më shumë siguri ashensorit dhe së dyti ju japim akses atyre banorëve të cilët paguajnë dhe njëkohësisht ata që nuk duan të paguajnë, por që prapë nuk mund të shmangen dot sepse është detyrim ligjor, mund të përdorin edhe shkallët sepse askush nuk pengohet për të shkuar në shtëpinë e tij. Si e shikoni, ky është aksesi. Ne e hapim ashensorin edhe po të vini re, kushtet e ashensorit janë shumë të mira, është një ashensor i ri. Jemi lidhur me një kompani mirëmbajtje e cila çdo muaj vjen edhe kryen shërbimet e nevojshme. Si ja bënin momentin që na u mbyll. Si ja bënin momentin që hikin dritat? Është një sistem sigurie brenda ashensorit, janë bateritë e emergjencës, të cilat bëjnë të mundur që nga kati ku bllokohet ashensori në momentin e ikjes së dritave, të çon një kat më poshtë dhe hapet vetë jupt. Isidor, me një kompleks të tillë, me të gjitha kushtet, le të themi, edhe puna juaj bëhet pak më e thjeshtë? Patjetër që lehtësohet procesi, por kjo nuk do të thotë që nuk ka problematika të caktuara, të cilat siç ju thash mund të jenë të aty për atyshme, por mund të jenë edhe periodike. Mirë, Isidor, unë të falenderoj, ne mund dalim nga ashensori. Dhe ndërkohë ju përshëndesim dhe ju përgëzojmë për punën që bëni. Faleminderit dhe ju dhe suksese në punën tuaj. Këto ishin baka shumë punët e një administratori pallati apo kompleksi banimi. Isidor, gjithmonë e gjen gjuhën e përbashkët me banorët e pallatit? Në përgjithësi po, sepse unë kam dhe një fat që banoj dhe në kompleks, pra kjo ma lehtëson komunikimin e përditshëm, duke qenë se je në kontakt pothuajse të përditësuar me njerëzit. Ka një fakt që besoj të gjithë e pranojnë. Në momentin kur ti merr një shërbim, është e kuptueshme që ky shërbim ka një kosto, ka një vlerë të caktuar dhe që duhet paguar sepse askush nuk e ofron falas. Kështu që në momentin kur njerëzit shikojnë që shërbimet funksionojnë edhe janë cilësore, atëherë patjetër që do t'i përgjigjen, po themi gjithmonë ata që kanë një ndërgjegjësim për çështjen e pagesave. Për çfarë trokasin në derën tënde kryesisht banorët? Gjithmonë kur ka probleme. Është higjiena Por dhe në rastet kur e din që ka ardhur dita apo periudha, zakonisht ditë e para të muajit, është periudha që bëhet pagesa, sepse presupozohet që gjatë kohës në vazhdim do bëhen pagesat për shërbimet apo dhe për punëtorët që janë në shërbim. Mund të ketë një problem caktuar, për shembull nuk funksionon ashensorit e një kat ose ka pak presion ujë ose është bërë pis një shkallë. Problemet janë nga më ndryshme. Janë edhe mbeturina rreth e rrotull. Pra, e rëndësishme është që të jesh i gjindshëm edhe të përgjigjesh çdo problemi, sepse ke dhe ti të drejtë i kërkosh pagesën. Ama është një punë që të kërkon 24 orë në dispozicion të këtij kompleksi, apo jo? Patjetër, nuk është e thënë që duhet të jesh 24 orë, por ama duhet të jesh në dispozicion, duhet i gatshëm. I gatshëm pra në 24 orë, të telefonata mund të bëhet në çfarëdo lloj herë të ditës, apo jo? Kemi edhe stafin mbështetës, që nëse nuk unë jam këtu tani, mund të kenë ndodhur diçka, menjëherë lajmërojmë kolegët që të rregullojnë një problem të caktuar. Bashkia ka një rol, le të themi po e sheh më nga afër këtë situatë për ta rregulluar aq më tepër në Tiranë, që është një situatë
kaotike, qofte komplekseve të banimit, ka një popullsi, le themi nga të gjitha zonat e Shqipërisë dhe siç kundër e përmenda edhe në hyrje, na qëllon që të kemi dhe konflikte. Atëherë këto konflikte do t'i zgjidhë, si të thuash, ose do të ketë një person që do të administroj problemin. Në çfarë faze është BSHK? Ka një kuadër ligjor për këtë? Atëherë, ligji për administrimin e bashkëpunësisë në ndërtesat e banimit është miratuar që në prill të 2009, por ka patur një boshllok ligjor i cili është plotësuar dhe është konkretisht udhëzimi për përcaktimin e kritereve për zgjedhjen e administratorëve. Që prej majt të 2015-ës e më mbrapa është nisur, janë bërë fushata informimi për qytetarët, janë bërë projekte pilote në zonat të caktuara, ku qytetarët janë informuar se këto struktura duhet të formalizohen. Strukturat janë Kryesia e Asamblesë së Bashkëpronarëve, që është një grup përfaqësues banorësh që zgjidhet nga banorët e pallateve. Pra, përzgjedhja bëhet nga banorët, jo nga bashkia, nuk i përcakton bashkia administratorët. Përzgjedhja është e banorëve. Atëherë, bashkia i certifikon administratorët. Okej, të përzgjedhur. Kryesia lidh kontratë me administratorët që janë të certifikuar dhe të listuar në Bashkinë e Tiranës. Më pas, bashkia mbikëqyr edhe punën e administratorit. Është një mbikëqyrje e vazhdueshme me institucionet përkatëse që ka Bashkia e Tiranës. Pra, administratori ka një lidhje të pashmangshme me bashkinë, qoftë për ecurinë, vazhdimsinë e punës së tij. Ka kritere në përzgjedhjen e një administratori? Ka kritere, së pari duhet të ketë plotësuar moshën madhore, të ketë të paktën arsimin e mesëm profesional apo të përgjithshëm, të jetë regjistruar në QKR, të ketë një NIP, si person fizik apo si shoqëri administrimi, si dhe të mos jetë i dënuar penalisht. Kush i përcakton tarifat? Se ky administrator do të ketë një pagesë. Atëherë, është Asambleja e Bashkëpronarëve që në mbledhjen e parë zgjedh kryesinë, përcakton tarifën e administrimit, miraton edhe paketën e administrimit. Paketa e administrimit ofrohet nga administratori apo nga shoqëria e administrimit. Tarifa përcaktohet në bazë të shërbimeve totale që do marrë ndërtesa, që është për banorët. Është e përcaktuar pak a shumë se sa pallate do të administrojë një administrator? Nuk ka një kufizim ligjor. Nuk ka kufizim ligjor. Si për personin fizik, ashtu edhe për shoqërinë e administrimit. Mjafton që të ketë stafin e mjaftueshëm për të kryer çdo shërbim që i nevojitet. Që të depërtojnë në të gjitha, si thua. Ti përgjigjet në çfarë do lloj kohe? Një kompleks është i madh që administron? Ja del le të themi të mbulosh gjithë zonën? Është kompleks i madh, sikurse edhe nevojat janë të shumta, sepse imagjinoni janë 7 shkallë, janë 7 ashensor, janë 2 pastruese që duhet të shërbejnë çdo ditë aty. Është kompania e mirëmbajtjes së ashensorit, janë depozitat e pompat e ujit, të cilat mbulojnë gati 100 ca familje dhe që është e kuptueshme që duhet t'i rish në kokë, domethënë çdo shërbimi, për ta mbajtur ambientin sa më cilësor, sepse është shumë e kollajshme për hyrjet e së vërtetës të rrshkasin me njëherë gjërat, nëse nuk kapen në kohë. Një problem të ketë, po themi, ashensori, mund të rridhe me ditë ose me javë ose edhe me muaj, kur nuk paguhet pajisja përkatëse. Të gjitha këto për sa i përket pjesës ligjore dhe për të mbështetur përfaqësuesin e bashkisë, janë të parashikuara në ligj, unë e kam studiuar, është një ligj goxha ndihmues për mirëmbajtjen e pallateve. Njëkohësisht, unë dua të falenderoj Gjerastin, të falenderoj bashkinë, sepse vetë po jap shembull konkret me një kulturë të tillë. Edhe sa herë kemi pasur një problematikë të caktuar, instancat përkatëse të cilat janë gjendur në kohë edhe kanë ardhur, për shembull, po marr rastin e kanalizimeve të cilat bllokohen ndonjëherë dhe ata janë të gatshëm menjëherë të ndërhyjnë dhe të rregullojnë problematikat. Evis, sa e rëndësishme është sot administrimi i ambienteve të përbashkëta në një kulturë si kjo e jona, ku shpeshherë ndoshta dhe nuk merremi vesh dhe më intereson se çfarë bën tjetri? Sigurisht që është shumë e rëndësishme. Rëndësia e saj në fakt fillon që në vegjëli. Për mua pjesa e vendosjes ligjit tashmë që në 2009 është diçka që e çon Shqipërinë ja përpara dhe sigurisht ndërmarrje të tilla iniciativa si ç'është Isidori për të pasur një administrim të pallateve apo të komplekseve të përbashkëta janë tepër të mira dhe cilësore. E rëndësishme është që komuniteti duhet ndërgjegjësohet që nëse kemi një ambient të mirë të përbashkët, sigurisht që fëmijët do të ndihen mirë, sigurisht që moshat e treta do të ndihen mirë dhe gjithë mirëqenia do të rritet.
Por kjo kulturë nuk është se duhet të mjaftohet vetëm me vendosjen e ligjit, është shumë e rëndësishme që në hapat e hershëm, që në përshkolla, në arsimin fillor, 8 vjeçar, apo në arsimet në hapat e tjera arsimor, të futet kultura e të jetuarit në komunitet, rregullat e komunitetit dhe jo thjesht në teori, por edhe në praktik. Sa zbatohen. Sigurisht sa zbatohen. Gjithçka ka të bëjë me atë që ti përmosesh. Për shembull, në një diskutim që patëm pak përpara me Isidorin, përse moshat e treta paguajnë më shumë, më kollaj dhe vinë më shpejt tek administratori, sepse janë të përmosur me kulturën e të jetuarit në komunitet. Ndërsa brezat e rinj, duke qenë në një sistem vlerash pak çoroditur në vitet e para 90, edhe që pasojnë deri në ditët e sotshme, nuk e kanë marrë thellësisht të kulturë, ka munguar. Tani duhet bëjmë diçka, sigurisht që duhet bëjmë diçka. Qendrat sociale që ne kemi, apo vetë komunitetet, duke pasur individ të cilët janë më të aftësuar, mund të bëjnë organizime, qoftë duke bërë mbledhjet përbashkëta, qoftë duke bërë festat përbashkëta, qoftë duke vënë disa rregulla të cilat duhet respektohen. Është shumë e rëndësishme mbarvajtja e komunitetit dhe shumë e rëndësishme si ndjehemi në lagjet ku jetojmë, sepse duke u ndjerë mirë, kemi edhe më shumë mundësi për të pasur një bashkëjetesë të mirë. Është e vërtet. Në fakt, sot është një kulturë e re faktikisht roli i administratorit, ama si është parë deri dje, meqense tani po bëhet një fushat informuese dhe secili kompleks banimi do të ketë një administrator. Isidori është shumë prezent edhe në media të ndryshme, online, ku shpeshherë ka hedhur mendimet e veta dhe administratorin e ke pash si një figurë, si një të përzgjedhur nga banorët, nga populli, ama shpeshherë edhe të paragjykuar, si një person i cili merr parat dhe nuk bën asnjë gjë, pi kafe, po citoj pjesë të shkrimeve të tua. Faktikisht, çdo reagim publik që janë përpjekur ta përcjell tek shikuesit apo qoftë të lexuesit në mediat sociale dhe online, ka qenë me një qëllim të caktuar që jo të imponohet, por të ndërgjegjësohet çdo banor, çdo qytetar që ambienti i përbashkët ku jeton duhet trajtuar njësoj si shtëpia e tij. Sepse edhe po ta marrim nga ana praktike, kur kemi bler shtëpinë, ne kemi bler dhe ambientin e përbashkët. Ne kur kujdesemi për shtëpinë, e pastrojmë, e mirëmbajmë, por njëkohësisht nuk do të na vinte mirë që qoftë vetë kur hym në shtëpi, apo qoftë një miku ynë kur do të vi, të di kur të hyjë në pallat, jo të hyjë në një ngrehin apo në një rënoj, edhe pastaj të hyjë në një shtëpi të bukur. Ideja është kjo që ka një paragjykim deri diku të justifikuar ndaj administrimit, jo patjetër ndaj administratorëve. Ky paragjykim ekziston në faktin që çfarë bëhet me lekët tona. Ne po paguajmë, ndërkohë që unë jap lekët. A i shkon shërbimit kjo tarif apo i shkon në xhep apo në kafe administratorit? Dhe vetëm një devijim mjafton ose një mungesë ashensori për ta. Në këtë rast është shumë e rëndësishme transparenca dhe patjetër dhe ajo shpreha që thon francezët kontrollo dhe beso. Pra patjetër vetë asamblea këtë funksion ka. Një funksion edhe le të themi kontrollues, edhe ligjzbatues, por edhe për të orientuar më qartë administratorin drejt shërbimeve të nevojshme. Ajo që ka shumë rëndësi, unë mendoj dhe administratori përpos numrit apo rendit të kërkesave që ofron bashkia për të zgjedhur, edhe administratori duhet të ketë një kulturë, duhet të ketë një horizont të caktuar, duhet të ketë një komunikim me banorët, duhet të jetë një njeri që i përgjigjet edhe kërkesave të shërbimit, po dhe kërkesave të komunikimit. Të janë banorët ata që zgjedhin, apo jo? Patjetër. Shiko, ndonjëherë zgjedhja bëhet edhe në mënyrë rastësore, apo pa e ditur, apo dhe në formë sipërmarrje. Ka mbetur pallati pa administrator, nuk e merr njëri përsipër, është angaritur, është avaritur, kush merret me këtë punë, edhe le ta marrin një përsipër. Shumë administratorë sot në Tiranë, që unë i njoh dhe personalisht, e kanë marrë vetë përsipër administrimin. Po këta do të formalizohen derë më derë, dhe kanë mbledhur dikush 3.000 apo 5.000 lekë diku, 10.000 lekë diku më shumë, diku më pak. Janë 4 aspekte që parashikon ligji, dhe ndoshta Mimoza mund të na flasë më gjerë, por janë 4 aspekte, është
pagesa si pas një çmimi fiks, si pas sipërfaqes së ambientit, si pas numrit të banorëve dhe si pas administratorit. Tarifa përcaktohet në përputhje me kuotën. Kuota në bashkëpunësi caktohet nga sipërfaqja që ka individi, pronari të apartamentit të njësisë, përmbi sipërfaqen totale të ndërtesës. Dhe kjo kuotë pastaj përcakton dhe numrin e votave në marrjen e vendimeve, përcakton edhe pjesën, tarifën që i caktohet nga Asambleja e Bashkëpronarëve. Në momentin që banorët nuk bien dakord, le të themi për këtë person, ndërhyn bashkia për të caktuar një administrator? Për zgjedhjen e administratorit e cakton kryesia. Kryesia zgjidhet nga shumica e bashkëpronarëve, shumica e thjeshtë e bashkëpronarëve, që është 51% e bashkëpronarëve të gjithë ndërtesës. Në momentin që vendos shumica, pjesa tjetër që nuk bie dakord duhet të përshtatet me nëse është pakicë. Po, kjo mënyrë administrimi është edhe për pallatet apo për ndërtesat e para viteve 90? Është për çdo njësi që ka më shumë se 2 pronarë. Pra edhe për kompleksin banimi, edhe domethënë për vila, edhe për vilat, edhe për vilat dhe për pallatet e vjetra, pra për çdo grup ndërtesash që ka më shumë se 2 njësi banimi. Mirë, paka shumë kjo ishte situata, le të themi, e kuadrit ligjor, por edhe mënyrës se si funksionon, le të themi, një administrator. Kryesisht puna e përditshme, përveç se sa ndoqemi si dorë, ka element të tjerë shtesë? Si ke kuptuar konkretisht shumë herë është dhe situacionale, pra varet nga rrethanat që të krijohen. Nëse ndodh një problem mbledhje shpesh me banorët? Në momentet e para kur unë mora rolin administratorit, çdo muaj, sepse kisha nevojë edhe për mbështetje, edhe për ndërgjegjësim, edhe për angazhim, sepse nuk ka më mirë kur të ndihmojnë dhe duar të tjera, sepse është e pamundur që ti të mbikëqyrësh, nuk ke vetëm 2 sy, 2 vesh, 2 duar, ndërkohë aty ka nevojë për një mbështetje totale të njerëzve, sepse ata janë që të informojnë, mungon një llam, mungon pastrimi, nuk është bërë në rregull dera, nuk është rregulluar, e kështu me radhë. Pra, në momentin që banorët aktivizohen dhe janë bashkëpunëtor, pra jo punojnë për ty, po punojnë me ty, sepse tek e fundit unë po bëj një punë, do ta bënte dikush tjetër në mendim tim. Është tek e fundit është në zgjedhje të asamblesë së banorëve për të vendosur për administratorë. Problemi është të kryen shërbimet. Çështja është të mblidhen pagesat. Që të funksionojë edhe pallati, por edhe të parashikohen apo të parandalohen më saktë probleme të caktuara të cilat mund të jenë madhore për banorët. Sepse të mos punojë ascensori për dikë që është në kat 6 është një lajm i keq. Aq më tepër edhe për mëkatet më të. Edhe e fundit me visin, është shumë e rëndësishme besoj edhe në zonat ku popullsia është kryesisht e ardhur nga qytetet e tjera të Shqipërisë, për të dhënë një mesazh ndërgjegjësimi më tepër këtë pyetje. Për hir të vërtetës, Tirana është tashmë e populluar nga e gjithë Shqipëria, nuk mund pretendojmë për komunitetet që kishim. Dikur për shembull mund të thuaj që në shtëpitë e Tiranës dhe apo në apartamentet ku ishin banonin prej vitesh edhe prej brezash, njerëzit njiheshin shumë mirë dhe kishte një bashkëpunim, një frymë bashkëpunimi. Tashmë kohërat kanë ndryshuar. Është e vështirë sepse duke pasur njerëz nga kultura të ndryshme, edhe approach, edhe afrimiteti që do t'i krijojmë për këtë lloj kulture, duhet një taktikë e veçantë. Nëse mund të ketë persona të cilët nga qyteti apo zona ku kanë ardhur në Tiranë, nuk kanë jetuar në pallat dhe për herë të parë jetojnë në pallat në Tiranë dhe sigurisht duhet të respektojnë rregullat e bashkëtesës në komunitet, se në shtëpi private ku ka qenë edhe zhurma edhe higjiena ka qenë situash familjare, personale, tashmë duhet të përballet një realitet tjetër. Në fakt, ne kemi falë që të ndërpres, por këtu duhet një çik edhe ndërhyrje e shtetit. Për shembull, në qoftë se zotëria apo zonja që vjen nga një zonë X është mësuar që t'i lërë, po themi, mbetjet e shtëpisë diku në cep, sepse aty ka një ambient shumë të madh dhe është, po themi, kjo nuk dëmton të njëri. Tashmë të nxjerrit mbetjeve të tua tek dera e shtëpisë dhe të lënit aty për ditë, kjo dëmton sigurisht banorët, ose të hedhurit apo të flakurit apo të bërit zhurmë. Që shkak edhe për konflikte. Ktu bëhet shumë shkak për konflikte. Ktu duke qenë që ka pasur mosmarrveshje, këto janë të evidentueshme, le të besoj të gjithë jetojmë në komunitete dhe kemi hasur nga këto. Them se duhet funksionojë sistemi gjobave, si në vendet e tjera, nëse ti hedh një mbetje aty ku nuk ka një kosh apo e lë për një orë më të gjatë, atëherë ka gjob. Kur nuk funksionon logjika, funksionon forca. Një gjë duhet funksionojë, nëse s'ka logjikë, nëse nuk arrim të edukojmë, atëherë kemi sistemin e gjobave, që siç po e shohim në fushat të tjera,
po vepron. Sikur lindërligji, më thoj, E rëndësishme është që gjërat të bëhen në vullnet së pari, pastaj të kalojë te forca e ligjit. Sikundërligji përcakton dhe procedimin penal për administratorin e përzgjedhur nëse ai nuk respekton edhe kushtet heqen nga e lista në momentin kur nuk kryen detyrat e përcaktuara në E kontrakt. qartë. Ne jemi në fund fare të kësaj pjese, ju falenderoj shumë që erdhët dhe si modeli juaj Isidor, shpresoj të jetë modeli i shumë administratorëve të tjerë. Faleminderit. Faleminderit ju.